Nga 6 në 7 shifra. E ke menduar ndonjëherë që mund të shtosh një zero biznesit tënd? Ah, duket shumë klishe, duket e thënë nga shumë lloj autorësh. Unë kam një qasje tjetër dhe mbase mund të të ndihmoj të kjo mënyra se si unë mendoj. Kam dëgjuar shumë shpesh që pronar biznesesh që thonë, "Çiko, kur biznesi im të jetë 7 shifra, atëherë unë do marr një business coach, kam luksin që të marr një business coach, i cili të më strukturoj biznesin edhe të më çojë atë në një next level." Kjo është gabimi më i madh në psikologji që pronarët e biznesit bëjnë. Pse? Por si thosh, mund të ikin palestrë kur të kem bërë muskuj barku. Si kur të kem bërë kupin form. Po si mund të bësh muskuj barku, po nuk shkove në palestrë, po nuk ushtrove për ditë dhe të kesh një program të dedikuar se si të bësh muskuj barku, është nonsens. Është si thosh, do ndërtoj një gradacel të madhe, do ndërtoj një qendër grivishtes të madh, po arkitektin do e marr pas ta kem ndërtuar. Që ta shofi. Do të thënë nuk ka kuptim. Ajo që të sugjerojeshin, nëse se ti sot merr vendimin që dua të shkoj nga 6 në 7 shifra, gjëja parë është merr një business coach, mund të jem unë dikush tjetër ose në biznesin nuk ka rëndësi, por merr një arkitekt për biznesin tënd, një arkitekt për biznesin tënd, i cili do të bëj ty rrugën se si shkohet atje, do të bëj një road map, një strategji se si do të shkosh atje. Thelbësore është që ti të kontrollosh rrugën, edhe tu është më pëlqen, më duket arsyeshme, ok, hajtë të ndjekin, ose mund të ndjekis dhe vetë, por nuk funksionon. 99% rasteve që unë di, nuk funksionon, sepse shumica pronarëve të biznesit e din atë që duhet bëjnë, por nuk e bëjnë atë, për shumë arsye të tjera që do t'i them më vonë. Do një strategji biznesit mirë, që ti ta çosh biznesin në next level? Mëson një aftësi të re biznesi. Mëson një aftësi high income skill. Mëson një aftësi biznesi high income. Në qoftë se ti mëson një aftësi biznesi high income skill, atëherë ti mund ta shosh lehtësisht biznesin tënd nga një 6 në 7 shifra. Kjo është një strategji biznesi. Kjo është një strategji që unë të sugjeroj fort që ta bësh ti ose ekipi yt. Cilësore është që ti të marrësh në kontroll situatën tënde financiare dhe të marrë vendimi sot, nga 6 do shkojnë në 7 shifra, apo nga 7 shifra do shkojnë në 8 shifra. Qa do ndodhi? Do ndodhi që ti do të shofësh një opcion të mundshëm se si mundet të realizosh këtë gjë. Nëse dëshiron të kuptosh më tepër për biznesin tënd se ku ndodhet dhe cilat janë ato shanset apo mundësit që ai ka për të ecur përpara, cilat janë rreziqet në qoftë se ti nuk reagon, atëherë të sugjeroj port, shkako formularin më poshtë, dhe të sugjeroj fort që bëj një analizë biznesit tënd me pikë. Formulari ka 3 pështylla kryesore ku ti të shikosh biznesin tënd dhe është një listë shumë e thjeshtë ku ti pikëzon vetë se sa pikë i jep biznesit tënd, duke qenë edhe i ndershëm me veten tënde, nuk është se do bësh diçka publike. Business Checkup është një pasqyrë e cila do të japi një mënyrë të qartë të biznesit tënd ku janë vështirësitë dhe problemet dhe cila mund të jetë një mënyrë për të shkuar nga 6 në 7 shifra. Shkarko më poshtë dokumentin dhe është shumë i shkurtër. Merr pak kohë, analizoje dhe komento më poshtë. Unë i lexoj të gjitha komentet e tua.